Ku ka problema? Jo, është ai me libër shtëpie, s'ka problema. Jo, më më. Ata si puna jote shajnë çka me ta? Po të shajnë ty mua dhe ti pranon vet. Ja, kjo jeti. I ku no hap krat atë. I ka krat atë, i ka krat. Mos ajër të gjuhë. I ka krat po no. Kush jeti? I. O, dhe në zgrave. I, i, këtë gjitha. Po, plonjatës janë si ty. Ti e qatë vëta një. Po, mos përmën blonjatë. O, të me lutë. Por me mua, jo me blonjatë. Po, ti më gjuhate. Ti më gjuhate mua. Lutë, kam bërë. Por me gojë. Po, ti, po, ti më gjuhate tani mua. Ti më gjuhate. Ti më gjuhate. Qa ke më se gjuhati vetë mua? Po, gjuhati vetë mua. Qa do t'i kështire? Do t'i kështire të kërë në sekonda. Qa këti më të djekë për atë të të? O të levis ato trujë ty, s'ka të sekame ty, ato trujë ty, mërbur. Pse mërë kjo? Kusë është trujë? Kjo ato trujë ty, e unëm të trujë ty. E më të thënë bolli. Po shko qa ato të blonjatë të të? Po një më të të sekonda, qa blonjatire? Qa jetire? Po në mua, maj, më të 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 Pushomë rënje, o rënje. Pushomë. Leje më po. O shapje. Pusho. Pa dim sa me du kulturuar je. Pusho. Pusho. Ta djeg. Pusho. O kleve. Pusho. Po më na inakta jo me mua. Ta dogje. Po fol më na inakta më. Jo me ty e kam. E po fol më na inakta. Me mua ke ti? Po. Po ta tregoj unë dalim jashtë. Sa i kam unë ulë jo. Kërcënime? Po ta tregoj unë. Ta tregoj tek e tek gos më gos do të rrjeti të gjalla mbanë. Do të të doktor, do të do shtoshti. Jo edhe boksier. Gocë me gocë, gocë me gocë. Gocë me gocë. Turkish. Gocë me gocë, atë gona ajo jashtë. Federata sportistit. Të rrap. Ta tregon ajo jashtë. Turk. Çarni një copere dhe kërceni ku dali plevisi. Mirë. Po ti çka ke që kërcen? Ashtu, jo çka ka mu që kërcej. Mos i jepni zemër. Po ti kush hap gojën çaj ku safire? Mos mu safire, ka ashtu mu safire, të marrisi mi safire. Mos sa me gjua jo ti. Mos lasu në se mu safire. Kur ishte vënë një lasun. Nuk ka me gjuku tjetër. Si mos gjukoj me ti. Kur ishte vënë një gjuku tjetër. Jetoni në se shpisi njerëz, si njerëz, jeni kafsha. Kafsha. Lëre të qet. Kafsha. U do nesër televizorin do shoftë të tjerëve. Lëre të qet. Lëre të qet. Lëre të qetë, lëre të qetë, kaq, shkurt, shkurt, pas të pagabime, lëre të qetë, lëre të qetë. Sheni shembulli keq. Shembulli keq, që që jeti shembulli mirë, aman. Ma e kleja, ka mësimet, lutëm, ma e. Ama. I qa keti, fole i heron, apo radio nuk përsëri dy herë. Kërë sulmo, këtë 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 sulmo, Po na lera me safire, po ja urdhër nuk do, ja ligjin nuk do. Urdh ti ligjin, ligjin ti, në ngjit ligjin do të të bjerë të një, në ngjit ligjin do rënë të të, në ngjit ligjin do rënë të të, po nuk është ligjin do rënë të të, se vendos të ligjin, jemi safire, kaq. Një sekund, që a the pak por atë vistë të ndes televizorin, thajet qofta, a the kësho? Dhe me ku që e vrem, hajt. Ti sikur s'ta ndiqe, si ka mundësi që ndesë televizori? I bje fjalla pra, me që përdi kjo. A, bje fjalla! Suada dhëm t'kuqe! Suada dhëm t'kuqe! A, ke qenë tezja. Duke se maroj vizita, ka mundësi... Maroj vizita? Isha la zot. Ska më gjithë tjera mundi. Kur dalje... O, laknoshi. O, drujt zot i drujt, në laknoshe. Ku ke qenë, moj? Ku ke qenë ma për pora, laknoshe? Knosh zot i knosh. Aty zgjedhë dhe me që nëjtarë. Jemë se pas njëse është prajmi, s'ma amë ndi atë rinë. Treje, s'a si përës. Ku më një kafe me? Për mu treje dhe rinë fonë. Po pyte kush do kafe, ku e pyte njëri unë kush do kafe, ja bënë aji që të kërkon kafe. Kam përsh. Unë të përgjigja, të thash pa. Ikë me ikë, se s'dua. E bëj vetë. Ikë me. Zisë mua vete të topë, këtë që delë nga vete ati? U leja më qëlloj me shenë me, më ke peti. Që delë kina vete? Qëlloj me këmë. O, ma i të u të asë shkanë gjeni. Ti për që delë nga vete, are, për që i vete ati e surat, për që e... Po vetë folio. Për që e kishtë ajo? Ha? Për që të mbëjtë të tjo. Kush? Ja, ja. Po jo i them për të unë, më qëlloj me shenë me. A të për të në për të në për të në për të në Kush në zitë, kush ofendon, kush shamë dalë? Po vetë në folimi, që? O bolo të levizë bota. Që, dhe diri këshu në zëtë? Se,
ca ca se irdua ne peti kur dole ti dhe un. A, ik për jashtë se do dal un dat 4 në dat 5. Edhe ca mos u mërzit te shpatullat kështu. Se vra